Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Nëse keni zhurmë, tringëdhima ose kumbime në vesh, bëheni këtë njerë në muaj dhe do shpëtoni. Ekspertët rekomandojnë në pastrimin e regull të veshve, sepse akumulimit e për të dyllit mund të blokojë dëgjimit. Dyllit që akumulohet në vesh, shërben se një lubrifikan natyror, po edhe er për të mbrojtur veshin nga mikroorganizmat që synojnë të futen brenda. Dylli përbëhet nga yndyra dhe qeliza të vdekurat të cilat së bashku mbrojnë veshën nga infeksione. Me gjitha të ekspertët rekomandojnë pastrimin e regull të veshëve, sepse akumulimit e për të dyllit mund të blokoj e Nga anë atjetër ekspertët janë kategorisht kundrë përdorimit të kunjave, karficave ose sendeve të tjera të mbrekta për eqin e dyllit. Madhja ta rekomandojnë që të mos përdojnë jasë kunjat me pambuk pasi mund të shtyjnë më thellë dyllit. Në këtë video do të gjeni të renditur disa këshilla naturale për pastrimin e veshve nga i tepërt dhe leftësimin e zhurmave të veshit. Një mënyr është edhe ujë oksigenuar. Ky solucion natyror ndihmon eliminimin e dyllit të tepërt të rezikshëm brenda kanalit të veshit. A i pakson bakterje dhe në poshtë veshin duke e bërat të më të pastarë. Përzjeni zjenin sa si të barabarta të ujtë natural me ujtë oksigenuar dhe përdor në një pipzë për të edhur nëse cilin vesh 2 dhejë në tre pika nga kjo solucion. Nëse nuk e preferoni ujtë në oksigenuar, mund të përdor një glicerina. Glicerina është shkëllqyër për të zgjidhur problemin me veshë. Ajo zbut dyllin dhe pastron veshë. Ju jo mund të idhë një nëse cilin vesh disa pika glicerina të lëngshme dhe të mba një kokën më njanë për 3 minuta. Kjo procedur duhet të bëhet të pak të njëherë një ja. U e mullës. Përveç pastrimit të veshve nga dyli, u e mullës ndihmon edhe në regullimin e pahashit të veshit. Përzjeni zjeni sa si të barabarta me u thull mullë dhe vajt të vakët dhe më pas me një pipëzë, idhni disa pika nëse cilin vesh edhe mbani kokën më njanë për 3 minuta. Kjo kurë duhet të përsëritet njëherë në muaj për të lehtësuar problemin e veshve tuaj. Shpesh, zhurmat në vesh janë shkaktari pa gjumësive dhe i stresit. Si pas mjekësis, edhepse tringëllima shpesh është shte lidhur me humbje në dëgjimit, ajo nuk e shkakton dhe asë nuk e nëzit humbje në dëgjimit. Me gjitha të, egzistoj në disa shkaktari që nëzisin zhurmat në vesh, në njërin ose në dë dy veshët, të cilat formohen dhe shkaktojnë problemet të rënda dhe ti. Ekspozimi i gjatë ndaj zhurmave me intensitetet të larta është njëri që mund të themi shkaktari kryesori i tringëdhimave të veshit. Përveç zhurmave në vesh mund të shkaktojmë edhe humbje të paraqme të dëgjimit dhe ndikim të drejtë për drejtë të aktivitetet tuaja të, të përdiqme. Një shumë dhe e kushteve dhe sëmundjeve mundjeve dhe tjera mund të qojnë në tringëdhimat të veshit duke përfshirë. Blokime në veshit, për përshkak të dyllit ose në një të veshjet mund tjetë edhe ndo një sëmundje e nervit të tida si që mund tjen edhe tumore. Aspirina, disa dhujet antibiotikve, antiflamatorët, që të suesit, ilacet kundër depresionit, si dhe medikamentet mund të ndikojnë negativisht në cilësin e jetës dhe dëgjimi tuaj. Procesi naturor i plakës e njeri u gjithashtu është një kontribues kryesor i zhurmave dhe tringëlimave në veshë. Andaj ekspertët Para Lajma roin që të keni një mënyrë më të mirë të kontrolli të veshit dhe lehtësime të problemeve që mund t'i kanosin atij. Sëmundja e mënjere, e cila ndikon në pjesën e brendshme të veshit, që dëmton e shtratin e veshit të mesëm, mund të shkaktojë zhurma të forta në dëgjim. Kushtet të tjera të mjekësore si tensioni i lartë, mundit kardiovaskulare, probleme me qarkullimin, të problemeve shëndetësore të qafës ose të nervullës, mund të ndikojnë negativisht në shëndetin tuaj. Lëndimet të kokës ose të qafës gjithashtu mund të stjedhin të ringëllima ose zhurma në vesh. Të ringëllima në vesh vjen edhe si pasuj alkole, duanit ose substancave dhe tjera që mjekë të regojnë se shkatojnë stres, madje dhe luatje të tensioni. Për shkak të lidhjes me disa së mundje të rezikshme, ekspert dhe thonë nëse duhet dhe këshilojni pa tjetër me mjekun tuaj nëse keni zhurma dhe tila në veshin tuaj. Gjatë ditve të ftohta të, të dimrit është më së normale që të ndjeni një zhurmë të çuditshme në vezh, si pasojë e kontaktit me të ftohtë. Por nëse ndjeni një zhurmë dhe tringëllim të çuditshme gjatë gjithë kohës, është momenti të shqetësoheni dhe të kontaktoni me mjekun. Mund të jetë ofishkëllim, tringëllim, gjumim, kumbim ose thjesht pulsim, që e ndjejmë vetëm sidomos në rastet ku qetësia mbizotërohet. Kjo gjendje shëndetësore e njohur me emrin tinnitus prekthuese 17% të popullsisë në botë dhe mund të krijojë zhurma të veshit të jashtëm të, të mesëm ose të brendshëm. Shkaqet e zhurmave në vesh janë të ndryshme dhe përfshijnë dëmtimin e qelizave të dëgjimit, sëmundjeve në zonën e dhëmbëve dhe të nofullës, tumore të nervit të dëgjimit, sëmundje në menjere, sëmundje të zemrës dhe qarkullime të gjakut, qërgullime metabolike, sëmundje të veshve, qërgullime hormonale të tjera tintu si mund tjetë edhe e përdorimit të disa lujeve të medikamenteve, në që ose keni një problem të tjilë, juftojmë të dygjoni me vëmëndje këtë video për të bërë trajtimin e duhur të veshit. Një mënyrë për të lehtësuar problemin tuaj është edhe përdorimi i gjingëri. Vetit antibakteriale të gjingërit ndihmojnë në trajtimin e tringëllimave të, të veshit dhe luftojnë agendët patogen që shkaktojnë infekcionet e ti komponimet anti-inflamatore zvogullin inflamacionin dhe ullin djenjën e dhimbjes. Meri një ngot me uj dhe vendos një të zjej për 5 minuta. Pasi të iq bulzat e pas zjera të vlimit, shtoni një luk gjedhe me gjingër pluhur. Pasi i ta filtroni, shtoni disa pika në vesh dhe mbani për disa minuta. Ky trajtim kontrolon presionin e veshit dhe ullin dje shumë fishkëllima. Hudra Udra përmban alicin e cila përbëhet nga përbërës aromatik me veti antiseptike dhe antiinflamatore, të cilat absorbojnë në menjëherë nga qelizat e brendshme të lëkurës, vetëm pa anë veshje. Merrni 2 deri në 3 thelpi hudhra dhe skuqni për 2 deri në 3 lugë gjelë vaj susami. Pasi të vini rre se hudhra ka marrë ngjyrë, heqni dhe lëni të vajin të ftohet. Me ndihmën e një pikatore shtoni 2 deri në 3 pika vaj në vesh dhe mbuloni me një nap të ngrohtë paraprakisht për 30 deri në 35 minuta. Do të ndjeni një lehtësim të menjëhershëm. Nëse nuk dini se ti bëni këto receta, kërkoni ndihmën e ekspertëve dhe mbi të gjitha, mos e përdorni vajin e nxehtë pasi do të keni efekta anësore. Ju jo mund të përdorni gjithashtu edhe uthullën e mollës. Uthulla e mollës ka në përbërje të saj përbërës me veti antimikotike dhe antiinflamatore që neutralizojnë agjendët e jashtëm që shkaktojnë zhurma në vesh dhe ekuilibrojnë ndjeshmërinë e dëgjimit. Në një gotë me ujtë ngrohë të shtom një dy lukë gjë dhe u i përzini bashkë dhe me ndihme në një shiringe, idhë një vazhdimisht gjatë gjitë ditës, dy deri në trepika, ose në momentit kur jo nuk keni fishkëllima ose dëgjime të veshit, duke bërgë dhe trajtime dhe të lehtësoni problemet me dëgjimin tuaj. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit laj, like, dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqët tuaj të ringëllimat, ose kumbimet e veshit shkaktojnë nga një sëmundja e një orështit tintus. Kjo sëmundja prekë rreth 10% të popullësis në botë. Zhurma kryojt në vesh dhe në kokë dhe dëgjohet vetëm nga një person i prekur. Ekspozimin dhe zhurmës është i vazhdueshëm dhe shkakton angth, nervozizëm, probleme seriose me gjumin, madhja dhe depresion të thevë. Shumë persone kanë të veshtirë të përçëndrojnë nga zhurma thumbuese dhe konstante mjekët janë ende të paqartë mbi shkaktarët e tintusit. Me gjitha ata kanë identifikuar ekspozimin e te ndaj zhurmave si më për shkaktarëve më të zakonë shumë të kësaj shmundje. Si pas tyre, ekspozimin ndaj zhurmave të vazhdueshme gjatë punës, dëgjimi muzikës më volum të lartë të tjera si këto, janë të rezikshme për dëgjimin dhe shëndetin e veshve. Shkaktarët më pak të një orë të tintusit janë edhe dylli i veshit akumulimi dyllit në vesh është një shkaktar mund i mundëshëm i zhurnave në vesh. Për të zhidur këto problem duhet të shkoni të këmiku specialist, i cili mund të pastrojë si duhet veshin nga dylli akumuluar. Përdorimi medikamenteve është një tjetër faktor në dikues. Dozat lartat të medikamenteve dhe ilacheve kundër depresionit mund të shkaktojë në zhurnat të veshit. Ekspertët thonë se edhe kimioterapia mund të ndikoj negativisht të dëgjimi juaj. Nëse vuani nga zhurma në vesh, konsultojnë me një mjek për të përcaktuar nëse medikamentet janë në fajtore për këtë situatë. Probleme me dhëmbët mund të shkaktojnë në zhurma të veshje. Tringëllima në vesh mund të lidhen edhe me ndonjë problem të mundshëm me dhëmbët ose me nofullë. Një tringëllim është të shfaqur pas një ndëryrje dëntare, atëherë duhet të konsultojnë edhe njëherë me dëntisti. Lëndimet në kohë Një tringëllim e veshit mund të ketë edhe si pasoj lëndimi në kohë. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bunit like dhe ta shpërndani atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tu.